Në suazat të projektit të rinjë gjithmonë aktif dhe në kohë sfiduese. Dje ambasadori e mbretërisë së bashkuar në Shkup vizitoi Institutin për Leadership dhe Politika Publike në Tetov. Eventi i djeshëm është një aktivitet i këtij projekti, që promovon artistët e ri të muzikës në vendin ton, koncerte që do të transmetohen për qytetarët në media dhe në rrjetet sociale. Thirrja për artistët e ri, ashtu si thirrjet e tjera që mbajnë të angazhuar dhe motivuar të rinjët Republikës së Maqedonisë së Veriut për promovim të tyre dhe të talenteve që kanë, kanë tërhequr mjaft të interesuar që aplikojnë për këto aktivitete. Ndryshe, Instituti për Leadership dhe Politika Publike është i themeluar si rjedhoje një aktiviteti të gjatë qytetar dhe si vizion të vetë ka progresin përmes leadershipit kredibil dhe hulumtimit të besueshëm. I have the opportunity to meet lots of young people because we have projects in schools, we have projects on democracy. Ne gjithmonë do të suportojmë dhe do të mbështesim të rinj që duan të kyçen në projekte siç janë projekte shkollore, demokratike, por edhe projekte të tjera. Ne gjithmonë shohim se të rinjt duan të kyçen në kësi lloj projekti dhe do të gjejnë mbështetjen tonë gjithmonë. Kurse drejtuesja e Institutit për Leadership dhe Politika Publike, Pranvera Kasami, vlerëson se mbështetja e ambasadës britanike përmes programit dedikuar përballimit të pandemisë COVID-19 është një rëndësie të veçantë, veçanërisht për moshën e re, e cila është rrezikuar më shumë nga ndikimet anësore të izolimit dhe jo socializimit. Mbajtja e shpirtit të tyre kreativ-aktiv edhe në kohë të vështira është e domosdoshme për shëndetin psikologjik të popullsisë në afat të gjatë. Inkurajimin e të rive që të vazhdojnë me aktivitetet e tyre, të vazhdojnë me dinamikën, me motivimin që kanë edhe për krah kufizimeve apo kushteve të vështirësuara, në mënyrë që të sigurojmë sigurisht një shëndet publik të vazhdueshëm edhe mental, jo vetëm fizik. Projekti quhet gjithmonë të ri aktiv edhe në kohë sfiduese, që përshkruan shumë mirë çfarë është qëllimi i vetë projektit, por përveç koncerteve që incizojmë sot, ku ambasadorja do jetë pjesë në publikun e kufizuar që e kemi këtu, kemi edhe aktivitetet të tjera, për të cilat ne në vazhdimësi bëjmë shpalle publike që të rritë të angazhojnë sa më shumë dhe të marrin pjesë, të jenë aktiv. Por Instituti për Leadership dhe Politika Publike sigurisht nuk e ka vetëm këtë projekt, vazhdon edhe me projektet e tjera në suazat qëllimit vetë apo vizionit që është sigurimi i progresit përmes leadershipit credible dhe hulumtimeve të besueshme, le të themi kështu. Pas takimit që kishte në zyrat e Institutit për Leadership dhe Politika Publike, vizita vazhdoi në pjesëmarrje të performimit të grupeve të muzikës nga talentët e rinj.